Një sekond, shpirti vllai, se erdha, a? Aj, një me stanin, se pres, unë pres, hiq më sugut, ka dal dale. Një, dy, një, dy, test, test. O, jella mor bylbyl, o, që po më knojnë Gjakov. O, më ka marrë malli, hajde, hajde. Erdha, erdha, shpirti vllait, erdha. Do presësh i çik, shpirti vllait. Prit, prit, që. Fal shpirti vllait se jam i çik me diare, shi si jam Po bo. mërë, ha buk, ha buk me stanin, ha, ha, se pres, unë e pres me stanin, ha Shiko buk. Shpirti vllait, në gjuhën klinike, diare i themi kur. O, e më fal, nuk e flas gjuhën klinikisht, e vetëm shqip di me fol, më fal, nuk di. O, ma shpirti vllait, nuk isha tu hëngër buk, po them, isha tu kështu. Au, qashtu fal ti ko ke kon ty u knaqi, ha, qashtu fal, la, pse s'e fleti. Më pëlqen se që i ke spiritos, shpirti vllait. Spiritos, jo, kosovar jam. Jo, më shpirti vllait, nuk është spiritos, ne mjekët, a kuptoj, e shkollum, i themi domethënë kur personi ka humor, a kuptoj, kur pacienti ka humor. Se la s'pe fol shqip ti mund esh mi thonë shakagji, shumë ka laj, që. A kuptoj, na kanë ngel ca fjalë tuaja se ç'a ti bësh, ashtu, domethënë unë jam stomatolog, kirurg perëndimor. A që je dentisti ti, a? Ku ko kënartë gabim, e më falë vllavi jem, se ko menu që je dentisti ti, e më falë se prej Gjakovës jam ardhë, kërka se më kanë bo qare, thash vite ti, a pe di? Si jam Abedini, më shpirti vllait, jam Rako. Ani Rako, pra. Jo Ani Rako, më shpirt, jam Rako, Rako, Rako. Ani Rako, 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 pra. Jo po uturako, më shpirti vllait. Ka dalë më që e kam rren, ti e kam rren, se unë ty të kom pa javën e kalume, e konin Top Channel, kom pa me Ramushin. E ku ke pa? E në portokallit kom pa. Ke pa në portokalli, e? Po. Po mi, më shpirti vllait, i ngjaj unë, nuk jam unë ti, shpirti vllait. Ke më e kon të bo reklam aty? O, sa mirë e kuptokan këto portokallin atje, më shpirti vllait, e nga të rokën me reklam, më shpirti vllait. Jo, veç u këqyrin vallaj, sa në s'ju marrin vesh, e. Pa pse po të marr vesh unë ty, më shpirti vllait, kam kaq orë që flas me ty. O, sa pe bo, la. Veç të këqyrin, sa në s'të marr vesh. Po mirë, më shpirti vllait, edhe unë s'të marr vesh, pra ne ulu këtu edhe je, ulu këtu, shpirti vllait, ti shofim dhëmët, edhe ciao. Që është vlla edhe mu qu edhe mu qava, shka është kja? Kush tha qu mu qao, më shpirti vllait? Ti vlla the mu qu mu qao. Nuk thash qu mu qao, më shpirti vllait, unë thash qao, ne kinezët, ne kinezët, Po. Ashtu, i themi qao kur përshëndesim, për shembull. Pse as mund është mi thonë tunga si na shqiptarët, a? Je tashi kjo tungu, kjo është kinez që ti, shpirti vllait. Jo, kjo është shqip, tunga tjetë është kur tung. Po pse më po të marohen fjalët ty me thonë tungja tjetë, të marohet fryma, e? Po pse më ju kinezve pe të marohen edhe ty fryma me thonë natën e mirë, po thuni veç natën shkurt. A pa qa ti bosh, më shpirti vllait, qa ti bosh tashi? Kështu është kjo punë, pra ne hape gojën ta fusim këtë pasqyrën. Jo po, jo po shtin edhe kerrin mrena, pe do këtë goja me parking, a? Ka la kjo, me bo me shtiton këto, a di që më dha mrena aty? Dheme? Po. Po do dhemi, më shpirti vllait, se ma prune këtu tashi, ha? Mos më nxef, të lutem. Do dhemi se ne kinezët pra ne i themi dhëmbit dhëmb, sepse dhëmb, se po mos dhimte do t'i thoshim. Ti do thoshe, kam këtë zdhëmbin këtu që më zdhëmb ky dhëmbi. Edhe dhëmbi i vogël, kemi dhëmba të mëdhenj që janë tre. Tre dhëmb të mëdhenj përbëhen nga tre rrënjë që i ke të futur këtu se më trashe, më shpirti vllait. Ku që ka zmut kokna? Unë pas la me dek, ma vlla, me tara këto smunje. Jo, më shpirti vllait, kush tha me vdek, më burë? Ti vlla sa smujet, kjo, këto, këto, unë i s'pas la vdek, ma ku, me mu. Jo, më shpirti vllait, jo, më shpirti vllait, kush tha ke për të vdek? Ku, qysh ma bëj la kështu? Pu, si ma bone të shi si tigër, më shpirti vllait, për në gjë s'kisha bone erë dhomë tigri. Ku një i thoni tigër, ju kinez? Tigrit ne? Po. U, si t'ja shpjegojmë. Është Luani? Luani, u. Çuni gjajt Luanit është tigri. Mirë, bre, ne shqiptarët tigër, tigër i thojna. Po? Po. Interesant, na... Me gjithë se ti shqiptar, unë kinez, prap i kemi dy tre llafe i soj, shpirti vllait. Interesant është, po ti i ke dhomët për tokë, shpirti vllait. Kur e mran llamunin n'gojë i pata ma herët, ndoshta më ka nja rrugës kur hongra bukë. Ne kinezët i ke dhëmbët për tokë i themi kur i ke të prishme shpirti i vllait. A ti pse s'pe kallxon në asfalt thuj i ki dhëmbët. Bravo shpirti i vllait. Prandaj unë them meqë ti i ke dhëmbët blozë fare, do m'lesh i kapar. A me ta lon bluzën kapar, a s'merr euro ti a? Kush tha bluzë më shpirti i vllait, unë thash blozë. Blozë më shpirti i vllait, blozë, ne kinezët i themi blozë kur e ke gojën sterr fare e ke. Qysh nëpër terr natën do me m'i punu dhëmbët mua? Kush ta tha më shpirti i vllait? Ti vlla the nëpër terr natën t'i punoj dhëmbët. Më trashe fare mor burri dhe. Ik moj vlla shko shlirohu pak bënu ma i lirë. Ik shko bënu ma i hollë. Si ma i hollë? Se trash. Trashe, ne kinezët i themi kur na heq menjen më shpirti i vllait. E, a di shka, e bojmë marrëveshje vlla na. Prit një sekondë tashi. E qysh i thuni ju kinez marrëveshjes? A i thuni marrëveshje? Ti po thu tashi me marr edhe me vesh. Jo more jo, marrëveshje, asocim stabilizim, a pe di qysh bojni Shqipëria me NATO-n kështu? A, pakt. Jo more Shqipëria u hi shumë, shumë, nuk u hi veç pak NATO, u hi shumë. Me drejta të plota është. Dil në fund, ku e ke hallin shpirti i vllait? A di qysh, ne. Marrëveshje e ke fjalën që të merremi vesh ne të dy. Ku ke ma herët vlla? Po më po. Pse s'e the? Po ne gjithë jetën jemi marrë vesh me kinezët më shpirti i vllait. I drejtë, që në kohë të Enverit jeni marrë ju me ta. Ej, a di qysh, unë ta mësoj ty gjuhën shqipe, ti m'i rregullon të mallt edhe marojmë punë. Oh. Që ke i zgjut shumë ti shpirti i vllait. Unë s'punoj badihava. E, po edhe unë s'ta futa në llogari kinezçen ty. Pse as unë s'ta futa në llogari ty turqishten, badihava, shyqyr, këto. A. Po mirë atëherë bëjmë kështu ti shpirti i vllait. Qysh? Muhabetin e ke falas nga mu, dhëmbët do i bësh me lek. Po që ato ajo ka duhet dhe unë e marrëveshja, u kry? U kry. Hajde, për të mira në gëzime. Do të vej çik muzikë shpirti i vllait? Shka dush vesh. I çik muzikë të lutem për këtë. Hajde, i çik.